Mirë se erdhët në sofrën shqiptare. Sot kam sjellur që të ndaj me ju recetën e mazës së zirë, e cila është përgatitur me shumë dashuri në të kaluarën nga gjyshet tona. Pra, kjo përgatitet me pak përbërës, nevojitet mazë shtëpije për përgatitje në saj, vetëm se merë një kosh pak më të gjatë për përgatitje. Besoj se do ju pëlqej receta. Filloj me përgatitjen, pra për përgatitjen e mazës zime na nevojitën shumë pak artikuj. Këtu kemi 2-3 lupë gjele me gjallë plupe, vëzim zjarin dhe në temperatur të mesme shkrim gjallëpin. Tash gjallë pa shkrir, atëherë doja hedhim mazën. Këtu unë kam mazë të freskët, mazë shtëpije, cilën e kam përgatitur vetë. Recetën e kësaj mazë e keni në kanalin tim, zyrtar. Pra unë do e përgatis në mënyrën tradicionale. Këtu kam rreth 500 gram mazë. Pasi e kam hedhë mazën, atëherë e përzi mirë mazën dhe lëm që të vloj. Tash masa ka fillu që të vloj, atëherë ulim temperaturën në minimale dhe fillojmë që t'ja hedhim millin e kolomojt apo të mistrit. Millin ja hedhim gradualisht, këtu kam rreth 300 gram mill. Kështu i do ja hedhe nga pak, do e përzi, duke ja hedhur millin. Do njëherë ju shkon më shumë, do njëherë më pak mill. Varët, shifni në trashësi. Millin ja hedhni kështu gradualisht, e përzini. Pra, përgatitja është e thjesht, vetëm se merë një kohë gjatë, do me thënë për përzirje. Nuk nevojiten shumë për bërës. Ka fillu vetëm se të trashët maza. Kjo është përgatitur në kalumen shumë me dashuri nga gjyshet tona. Vërtet ja vlen se bëhet shumë e shijshme. Ka një aromë shumë të mirë tash kur jam tuk e përgatitur. I vën gjithë shtëpijë se era mirë. Ju mund të përgatitni dhe me mos të marketëve, mirë po me mos e përgatitu në shtëpi, bëhet shumë e shishme. Shtu në mënyrë të njëtë, duke përzirë vazhdimisht, ja hedhim gjithë millin. Pasi ja kemi hedhë gjithë millin, kemi fitu si që shifni një qullë të trashë si kaqemat. Atëherë, ja shtojmë kripën. Këtu unë kam një lukë të mesme jo të mbushur plot me kripë. E përzi. Dhe kësaj mos i shtoj një gotë me ujë. Dhe kështu mosën e përgatitur e përzim vazhdimisht rreth 30-35 minuta gjeri sa yndyra të dalë sipër mosës. Përzim që mos ngele kokë. Pas 25 minuta përzirje, ka fillu që të dalë yndyra,
por duhet e inde ta përzi, do me thonë rrath 35-40 minuta, pasi mili i misrit apo i kalomoj të shmil mulliri dhe i neoitet më gjatë, do me thonë, për ta zirë, kursa i marketeve do një kohë më të shkurt, kështu e përzi me inde rrath 35-40 minutave, që dole i ndyra mirë. Mu ka ndashur mua rrat 40 minuta për me fërgu mozën, si që peshifni tash dhe i ka dalë dhe i ndyra, e kam përzirë vazhdimisht gjatë zirjes, dhe tash është koha për t'i hedhur gjallë. Këtu në kam gjallë shtëpijet freskët, i cili është pak rip, do me thënë kur të përgaditet gjallëti, ashtu i freskët pak ripi, ja hedhni, 300 gram, që ose nuk keni mund të përdor një mozarel, 300 gram e mozarel. Bash mos rrugove ka dal shumë e mirë. Tash vetëm me përzim, sa të shkrim të gjati, dhe gati për servim ashtë. Ka fillu të shkrimpët si të shifët. Gjothi ka fillu si të shifët, ka ngele dhe pak pa u shkri, ja se si të ka fillu të bëhet moza. Mirëpo ne vujtët e ndë ku për shkrirjen e gjothit. Pra, ka një erë shumë të mirë. Ja, pra si ka fillu të bëhe. Fikim zjarën dhe moza e zirë është gati për konsumim. Kjo mund të konsumuhet me prodhime që mështore, me buk po gache, me leqenik, varësisht se si e doni. Besoj se u ka pëlqy, gjithë jo që e përgadisni, ju bëft mirë, miru takoshmi në recetën e radhës. Ja, pra dhe si duket.